Përshëndetje dhe mirë se erdhët në episodin e sotëm në Po të flas fëmia në qendër. Sot do të flasim për vonesat në të folur. Për të përgjigjur pyetjeve rreth vonesave në të folur, kemi të ftuar lokopede profesioniste Emanuelen. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Po të flas. Përshëndetje, mirë se u gjej dhe suksese në këtë nisëm. Faleminderit. Çfarë nuk kuptojmë saktësisht me vonesat në të folur? Vonesë në të folur ose ndryshe vonesa gjuhësore është kur fëmia nuk i arrin aftësitë e pritshme në atë rangun e bashkëmoshatarëve. Pra që do të thotë fëmia nuk arrin gjuhën e folur ose gjuhën e shprehur në target grupin e moshës që ai i përket. Vonesë gjuhësore kemi kur fëmia komunikon nëpërmjet gjesteve, fëmia kërkon nevojat e tij, dëshirat, kërkesat e tij duke përdorur gjestet dhe jo duke përdorur pikërisht të folurën. Përdor vokalizma, por dhe në rastet kur është gjuha e folur, fjalori është më i varfër se ai i bashkëmoshatarëve, pra që do të thotë fëmia mund të përdori, mund të emërtoj objekte, mund të emërtoj familjar ose njerëz të afërt, por numri i fjalëve që përdor, struktura e fjalisë që ai përdor, nuk është e duhura me grupmoshën, pra me bashkëmoshatarë. Në momentin që nuk kemi fjalorin e duhur për moshën, atëherë do të thotë që kemi diçka që nuk shkon ose kemi një vonesë patjetër në komunikimin ose në gjuhën e folur të këtij fëmie. Cilat janë fazat kryesore të zhvillimit të fëmijës? Fazat kryesore të zhvillimit gjuhësor. Zhvillimi gjuhësor fillon që në lindje, pra që nga mosha 0 dhe vijon në faza të ndryshme deri në moshën 6 vjeçare e më mbrapa. Po mundohem gradualisht me hallka t'i shpjegoj pak shkurt si kalon viteve të para të jetës. Gjatë viteve të para. Atëherë, komunikimi fillon me të qarën, pra që në periudhën 0 muajsh, 0 deri në 2 muajsh, fëmia komunikon nevojat, urin, shqetësimin nëpërmjet që një metodë, një mënyrë, një formë që ai ta shprehë atë çfarë ai ka nevojë. Pikërisht, po, e vërtet, dhe kjo është e qara. Pastaj, në periudhën 2 deri në 4 muajsh, kemi ato që ne themi vokalizmat ose gurgullimat e para. Periudha 4 muaj deri në 6 muaj, kemi ato që ne i themi rrokjet ose belbëzimet e para. Fëmia rrit emocionin, përveç nënës arrin të identifikojë edhe familjar të tjerë ose njerëzit e dashur në rrethin e tij. Fëmia arrin të shprehë dhe emocion nëpërmjet këtyre ngugatjeve ose belbëzimeve. Pastaj periudha 8 muajsh deri 12 muajsh është periudha ku fëmia përdor intonacionin, pra kemi britmat, thirrjet, kupton kur një i huaj hyn pranë ambientin e tij përveç familjarëve, po e çetësojnë zërat e të afërme, pra zërat që ai ka më të njohur, arrin ta çetësojnë, arrin të kthej kokën kur shikon pra një individ të njohur ose kur ka një objekt të cilit ai i pëlqen. Periudha 12 muajsh, tani këtu kemi atë ndryshimin, sepse këtu kemi përdorimin e gjesteve, fillon i treguari me gisht, dhe këtu fillon fjalët e para me kuptim. Pra, fëmia emërton me kontekst, pra me një kuptim, familjarët, gjërat e veta, mamin, babin, po. Pastaj, periudha 2 vjeçare është periudha kur fjalori rritet. Këtu kemi nga fjalë teke bëhen fjalia me 2, shtohet folja. Në këtë periudhë fëmia arrin të kuptojë, pra i kuptuari rritet, patjetër që po. Fëmia arrin të bëj pyetje, çfarë, ku shkoi mami për shembull. Periudha 3-4 vjeçare, fjalia këtu është më strukturuar patjetër, është më gjatë, përdoret uni, përdorin mbiemrat, rriten pyetjet, pyetja pse, si.
periudha 5 dhe 6 që po është fjalori, domethënë ngjan me një të rritur, i themi ne në thonjza, rriten komentet, rritet nga ana gramatikore, fjalia është më e pastër, më e strukturuar, padyshim që po ka një narrativ, kupton emocionet e veta, emocionet e tjetrit. Nëse në periudhën për shembull 3-4 fëmia arrin ta shprehë emocionin e vet, por nuk arrin ta kuptojë emocionin e tjetrit. Në këtë periudhë jemi në një hap tjetër, pra më të madh. I kuptuar i tjetrit. Pikërisht. 3-4 për shembull kemi dhe fëmia arrin t'rregojë një situatë që mund t'i ketë kaluar gjatë gjithë ditës, që i ka bërë përshtypje, por në fazën tjetër 5-6 fëmia arrin t'rregojë aktivitetin ditor nga fillimi deri në fund, shqetësimet, nevojat, pra çdo gjë që aty ndodh. Që të thot, fazat janë të ndryshme dhe janë po të rëndësishme. Okay, duke unë nisur nga fakti që çdo moshë ka ndryshimet dhe karakteristikat e saj, të ndara, ashtu siç edhe ju i thatë, që i përkasin fazës së zhvillimit të fëmijës, sa janë të aftë prindrit ose sa vigjilent janë prindrit dhe sa i vërejnë këto ndryshime nga mosha në moshë te fëmia. Për shembull, si mund ta kuptojë një prindër që fëmia e tij ka një vështirësi në të folur, ose si mund ta arrijë që prindri duhet ta kuptojë që është një vështirësi dhe duhet të i drejtohet një specialisti. Ku duhet të bazohet prindri që ai në moment duhet ta kuptojë? Për shembull, në moshën 2 vjeç, një prindër si mund ta kuptojë që ai ka një vështirësi dhe në këtë mënyrë drejt për së drejti duhet të kërkojë ndihmën e një specialisti. Çfarë duhet të vërej ai tek fëmia e tij? Atëherë, alarm që unë mendoj është alarmi kryesor, gjithmonë flasim për vetëm vonesë gjuhësore, jo problematika të tjera të zhvillimit, dua ta theksoj këtë. Komunikimi me gjeste. Në këtë moshë fëmia arrin vetëm të komunikojë me gjeste nevojat dhe kërkesat e tij, që është një nga alarmi i parë. Fjalori shumë i varfër krahasuar me bashkëmoshatarët e tij, përdorimi vetëm duke emërtuar dhe jo duke përdorur foljet, dhe në rastet, pra në momentin kur fëmia arrin të ketë një fjalor por e ka më të varfër se bashkëmoshatarët, pastaj hymë tek faza të tjera, zhvillimi i një ndërveprimi, i një bashkëpunimi midis në moshën 2 vjeçar, atë që ju thatë, mosha kronologjike nuk përputhet për shembull me moshën mendore që po flasim te pjesa e të folurit. Atëherë, në momentin që ai drejtohet specialistit dhe fëmia ka të kuptuar, fëmia kërkon, mund të kërkojë me fjalë tek vetëm dua, ose mund të kërkojë vetëm topi, ose mund të arrijë ta marrë vetë. Në këtë moment, në momentin që prindri vjen te ju si logopede, si logopedist, si profesionist, në këtë moment shikojmë një vështirësi më të madhe për te pjesës që është vetëm një vështirësi ose një vonesë në të folur, apo jemi në një vështirësi akoma më të madhe në këtë moment? Atëherë, nëse kemi të bëjmë me problematika të tjera të zhvillimit, patjetër që në momentin që fëmia vjen për një vlerësim logopedik, patjetër që studiohen dhe testohen të gjitha fushat e zhvillimit, pra që fillon që nga gjuha e kuptuar, sepse kemi shumë raste kur thot prindi që shiko, fëmia i kupton të gjitha, por çfarë kupton në të vërtet? Sa kupton ai në të vërtet? Pra kupton vetëm objektet e veta apo kupton dhe gjërat më në një diapazon më të gjerë, le të themi. Kështu që testohen të gjitha fushat e zhvillimit, fillojmë me gjuhën e kuptuar, sa arrin të kuptoj komandat e thjeshta, sa arrin të emërtoj, sa fjalë emërton, dhe nëse ta supozojmë ai ka kaluar gjuhën e kuptuar, kupton njësoj siç prindi e shpreh, kuptojmë sa është, nëse ekziston fjalori, ka prezent, sa është fjalë, sa fjalë ai fëmijë thot, pra sa objekte ai emërton, identifikon dhe emërton, kuptohet sa i aftë është të luaj lojën, një lojë të thjesht simbolike, dhe sa i aftë është ai fëmijë të ndërveproj, pra me tjetrin. Cilat janë shkaqet kryesore që sjellin vonesën në të folur, ose që ndikojnë në vonesën në të folur tek fëmijët? Gjithmonë vonesa në përgjithësi bashkangjitet ose më saktë mbi vendoset me çrregullimet e zhvillimit. Nëse ne nuk kemi një çrregullim zhvillimi, një nga shkaqet kryesore
po i listoj sipas rëndësisë. Normalisht që trashëgimia luan një rol kryesor. Zakonisht në këto fëmijë ose një nga prindit është i folur i vonë. Tjetër, mund të ketë problematika të dëgjimit, të lindurit e parakohshëm janë një nga faktorët e tjerë që ndikojnë pikërisht në vonesën në të folur. Ekspozimi ndaj ekraneve gjithashtu është një nga faktorët që çon një vonesë në të folur. Pa përjashtuar këtu problematikat e tjera të zhvillimit. Pra të flasim një vonesë të thjeshtë, të pasur gjuhësore, pa problematika të tjera të zhvillimit. Nga të gjitha këto që ju përmendët, cila mendoni që është ajo që mund të ndikojë drejt për së drejti dhe është një faktor më i targetuar ose një faktor që e vin një re, përveç për shumë, është teknologjia ajo që ndikon drejt për së drejti? Mund ta përcaktonis një faktor kryesor apo mund të jetë diçka tjetër? Unë personalisht apo shikoni të gjitha bashkë? Se e mendoj gjithmonë se kur kemi biseduar përpara do hapim polemika, them, po nuk mendoj se drejt për së drejti ndikon teknologjia. Unë mendoj që midisi kur fëmia rritet, sa produktive është njerëzit që atë rrethojnë, njerëzit që kujdesen për rritjen e tij. Pra komunikimi e folura nuk vjen vetëm sepse e pengoj pikërisht ekrani. Domethënë për mua janë zinxhir, janë gjithë faktor, elemente shtesë, le të themi që e rrethojnë, por jo se ekrani është faktori kryesor. Eksakt, do të thotë që aty vështirësia është, por ndërkohë që ndikohet një katalizator të tjerë pastaj nga midisi jashtë rrethues ndikojnë dhe e nxjerrin më në pa, por dominuese është vetë vështirësia. Po. E qartë. Kur rekomandohet ndërhyrja e hershme në momentin që përcaktohet nga ju që fëmia ka vështirësi në të folur? Atëherë normalisht që ndërhyrja rekomandohet që në momentin që kuptohet që fëmia ka një vonesë në të folur. Mosha më e përshtatshme është 18 muajsh, periudha 18-24 muajsh. Një moshë goxha e hershme. Edhe pse mendoj që këtë mund të na thoni edhe ju nga eksperienca juaj, mendoj që në opinionin do më thënë i jashtë nuk e mendoj një moshë shumë të vogël dhe një moshë që të përshtatshme për ndërhyrje terapeutike. E ndihmojnë sepse ne kemi stigmat që ai do luaj, ai nuk do mësoj. Okay. Edhe kjo vjen është një kryesorja. Pastaj por duke marrë informacion, kjo është periudha më e mirë sepse është periudha kur truri është shumë elastik, që do thotë informacionin që fëmia merr është informacion i menjëhershëm dhe më i shpejt. Dhe nëse ky brum, do me thënë, trajtohet në formën e duhur nga profesionistët e duhur dhe nga metoda e duhur, patjetër që arritjet janë më të shpejta dhe progresi është më i mirë, më efikas patjetër, edhe nga eksperienca. Më tregon që jo vetëm vonesa në të folur, por dhe çrregullimet e tjera të zhvillimit në momentin që kanë fëmijë ndërhyrjet e hershme, si prognozë gjithmonë janë hapa më të mira. Kështu që ndërhyrja e hershme prognozë më e mirë dhe normalisht është ajo që ndikon drejt për së drejti tek fëmia pozitivisht normalisht. Nga momenti që fëmia pothuajse bën konsultën e parë, bën vlerësimin e parë ose merr diagnozën e parë nga ju ose në momentin që vendoset që fëmia duhet të ndihet me terapi, sa zgjat mesatarisht një mesatare me gjithë pjesën e eksperiencës tuaj ose gjithë çfarë ju keni dëgjuar nga kolegët ose nga pjesa e fushës së logopedisë, sa zgjat mesatarisht po flasim vetëm për trajtimin e terapisë logopedike, rasteve logopedike? Atëherë, dua të theksoj që në punën tonë nuk ka një manual, që do thotë nuk ka një masë se sa duhet të zgjasë terapia, sepse ka shumë faktorë që ndikojnë në ecurinë e terapisë. Trajtimi terapeutik është një proces, që do të thotë ka hallkat dhe fazat e tij. Pra, nuk ka një mesatare, as një minimum dhe as një maksimum. Në varësi të vështirësive dhe aftësive që fëmia ka, ai është faktori që tregon ecurinë e trajtimit terapeutik.
Për shembull, mund të arrijmë të kuptojmë se Shiko, si mund mund të të them këtë shkojë. gjë faktikisht. Për shembull, nga eksperienca kemi kuptuar që fëmijët që kanë një nivel të mirë kognitiv dhe një nivel të mirë të kuptuari, 3 muajt e parë të seancave terapeutike Okej, kjo ishte çfarë doja të pyesja. hapat e Ekziston 3 para. muajt e parë ose 6 muajt e parë, është ajo që mund të jetë përcaktuese për të Në kuptuar? Në protokoll po, është e vërtet kjo, por që duke qenë se çdo fëmijë është i ndryshëm edhe ka aftësi e cilësi të ndryshme dhe normalisht që ky nuk është një postulat për të gjithë. Por eksperienca është e vërtet, ka treguar që hapat e para, pra po flas nga një fazë e vogël e parë kalon në fazën tjetër, 3 muajt e parë janë ato rezultatet e para, domethënë të arritjes terapisë, që ndonjëherë nga ana e prindërve janë shumë minimaliste, po për ne që trajtojmë dhe merremi çdo ditë janë hapa shumë të rëndësishëm dhe shumë të mëdhenj. Normalisht sepse aty kuptohet pastaj se si do jetë vjueshmëria e gjithë procesit dhe trajtimit. Po në momentin që fëmia vazhdoi 3 mujori i parë ose 6 mujori i parë, si arrini ju në fushën tuaj në trajtimin logopedik të kuptoni dhe vlerësoni progresin e terapisë? Po, atëherë progresi i terapisë normalisht që nënkupton pra raportet periodike gjatë seancave terapeutike, që do të thotë matet fjalori, nëse kemi pasur një fjalor, rritja e numrit të fjalëve, sa ka shkuar numri i fjalëve, nëse këto fjalë kanë qenë të munguara, në rastin po e marrim një shembull konkret, kemi një fëmijë i cili ka qenë një fëmijë jo verbal, pra nuk ka pasur fjalor, kuptojmë arrin të imiton tingujt, vokalizmat e para, imiton tingujt, pra kemi këto zanore, tingujt e kafshëve, arrin të imitoj, kuptojmë fjalorin që shtohet, arrin të emërtoj objektet, foljet, rritet komenti, rritet rrjedhshmëria në të folur, pra këto shënojnë një progres, të cilat, siç thash, shënojnë në një raport periodik. Okej. Tek këto matet, pikërisht ecuria dhe vazhdimësia e terapisë e trajtimit. Në momentin që një fëmijë ka filluar terapinë në moshë të hershme, ka ndjekur terapinë e duhur nga profesionistët e duhur, arrin ai fëmijë nivelin, po flasim mosha mendore me moshën kronologjike, të gjithë fushat e zhvillimit ose pjesa e të folurit, arrin që ai të jetë baras mosha mendore me moshën kronologjike të jetë të njëjta dhe a mund të arrijë të bëhet si bashkëmoshatarët e tjerë? Shiko, do ta vendos pap theksin që nëse një fëmijë merr ndërhyrjen e duhur nga një profesionist i duhur, sepse ndoshta abuzimi është shumë i madh. Realisht, sidomos mund të duket ndoshta absurd, por në fushën tonë abuzimi ndodh. Dhe nëse një fëmijë trajtohet në mënyrën e duhur nga një profesionist i duhur dhe ndjek një metodë të duhur, dhe në momentin që fëmia nuk ka e theksoj pra problematika të tjera zhvillimore, patjetër që ai arrin bashkëmoshatarët. Pra mosha mendore arrin njësoj me moshën kronologjike. Gjithmonë se nuk kemi të shoqëruar dhe me çrregullime të tjera të zhvillimit. Nuk kemi një diagnozë tjetër të mbivendosur. Në moment që nuk ka një diagnozë tjetër, në moment që ai ka bërë pra ky fëmijë ka bërë një vlerësim paraprak nga një ekip multidisiplinar dhe janë përjashtuar të gjitha pra mundësi për të patur diagnoza të tjera, patjetër që ky fëmijë ka një progres, njësoj si bashkëmoshatarët. Do na thoni një rast suksesi nga puna juaj, trajtimi tuaj? Shiko, apo janë shumë? Janë shumë, po faktikisht rastet që ne kemi marrë raste suksesi ndër gjithë këto vite kanë qenë faktikisht në mbivendosur me diagnoza të tjera, që është e vërteta. Po janë vërtet, kanë arritur të jenë njësoj si bashkëmoshatarët, me disa gjëra të vogla, elemente të vogla që vetëm ne arrim të identifikojmë, por që po është e vërtet kjo. Por vonesë e pastër gjuhësore, mund të flas për një sukses të vogël që e kam në këtë periudhë faktikisht, që po e ndjek tek qendra spitalore ku unë punoj, ka ardhur fillimisht në periudhën 19 muajsh, është bërë vlerësimi
me një gjuhë të kuptuar baraz me moshën, përdor gestet, tregonte me gisht, komunikonte nëpërmjet tingujve, pra çdo kërkesë, çdo gjë, fëmia lëshonte tinguj. Identifikonte objekte, veprimet, pra çdo gjë ishte konform. Konform. Ky është muaji 5 që ne po ndjekim seancat bashk të trajtimit dhe djali është djalë 2 vjeçar tani, ka arritur të imitoj tinguj, t'i diferencoj ato. Kjo është një punë shumë e madhe. Dhe të emërtoj familjarët. Kjo pastaj. Okej. Tamam, kjo është sukses. Kjo është sukses, po. Domethënë, nëse ishte pyetja për rast suksesi, do të thotë që okay, dhe këto janë suksese dhe shumë sukses. Normalisht i madh, po edhe ajo që ajo sapo thatë pak më parë, në momentin që janë diagnozat e mbi vendosur është akoma edhe një sukses akoma edhe më i madh, sepse vështirësia është më e madhe dhe normalisht edhe puna është më e madhe dhe rezultatet janë duhen vlerësuar. Okej, kjo është ajo, domethënë, cilat janë pritshmëritë e prindërve në momentin që fëmia fillon trajtimin, terapinë? Prindërit janë shumë të frikësuar. Janë shumë të frikësuar dhe pritshmëritë janë shumë të larta. Dhe është shumë e vështirë pikërisht komunikimi ose ti jesh shumë i drejt për drejt ose të kuptoj atë që vërtet fëmia ka nevojë dhe vërtet të kuptoj vështirësinë që fëmia ka. Pasi që pritshmëritë janë të larta, nuk e kuptojnë që terapia është një proces, ecuria ka progresi është i ngadalt, nuk është një progres i menjëhershëm. Kjo është çfarë çdo prind pret që rezultatet sa më shpejt në kohë të shpejtë. Por duke qenë se do të kalojë në disa faza, pasi që progresi është më i ngadalt. Kështu që pritshmëritë pasi që janë shumë të larta ndaj prindërve dhe pyetja që dhe nëse ne kalojmë një fazë të një programi të përcaktuar, po këtë pse nuk po arrin ta bëj tani fëmia im, po tani mbaroj, domethënë kemi nga këto komente, kështu që pritshmëritë janë vërtet shumë të larta. Në fillim, gjithmonë. Okej, sepse pastaj pritshmëritë vazhdojnë dhe ndryshojnë dhe kjo përsëri nga eksperjenca juaj po flasim, si ndryshon? Vjen ajo pjesa që prindri vazhdon dhe e kupton apo vjen sepse prindri po vazhdon dhe e pranon? Prindi ngrajsh mekanizma të forta, shumë të forta rreth vetes, saqë në vetvete ai e di shumë mirë, domethënë që ka diçka vërtet që nuk shkojnë, por këto mekanizmat nuk e lejojnë që ai të thotë në të vërtetë atë që ndjen, mendimi im, por me kalimin e kohës, në momente që janë prezente gjatë seancave terapeutike, arrin të kuptojnë vështirësinë që fëmia ka. Pra, arrihet besimi i terapisë, kuptohet vështirësia dhe kërkohet ndihmë. Pra, janë fazat, kështu që patjetër që pritshmëritë ulen në kuptimin që kur fillon dhe kupton vështirësinë. Akoma më shumë vështirësinë që fëmia ka. Por gjithsesi, nga ana juaj përsëri është ajo pjesa e mirëkuptimit të prindrit. Patjetër që po, ne jemi në krah të prindit dhe jemi për t'i dëgjuar, për t'u dhënë ndihmë, patjetër që i mirëkuptojmë. Edhe sepse në mes është fëmia. Dhe nevoja e fëmijës dhe pastaj jemi profesionist, por jemi mbi të gjitha njerëz që janë gjatë të mirëkuptueshme. Përveç pritshmërive, mbështetja ose roli që luan prindrit në momentin që fëmia fillon trajtimin, duhet i struktuar apo duhet përfshirë dhe prindri dhe sa efektive është përfshirja e prindrit në procesin terapeutik dhe ambienti ku fëmia funksionon? Atë që të kemi një ecuri më të mirë dhe një ecuri konstante, rezultat më të shpejt, patjetër që përfshirja e prindit është shumë e rëndësishme sepse na ndodh në përditshmëri që shumë prindër mjaftohen vetëm me seancat terapeutike. Por është element kyç, prindi është element kyç sepse fëmia pjesën më të madhe të kohës e kalon pikërisht në ambientet familjare. Dhe prindi patjetër që duhet të krijojë një mjedis të përshtatshëm për t'i rritur fjalorin.
të arrijë të kuptojë, të ndërveprojë më shumë, pra të luajë në thonjza më shumë, të shmang ekranet sa më shumë, kohën e ekraneve sa më shumë, të arrijë në këtë formë, pra fëmia arrin që progresin ta ketë pak më të shpejtë, ose unë do thëja më mirë të jetë konstant, pra nëse ndihma që jepet gjatë seancave terapeutike, të ndiqen dhe këshillat, një pjesë e këshillave, sepse normalisht jeta është shumë e vrullshme dhe ndonjëherë nuk gjen kohën e përshtatshme. Ata të kalojnë ato kohën efektive me fëmijën e tyre dhe ta shfrytëzojnë në mënyrën e duhur. Pikërisht, por roli prindit është shumë i rëndësishëm. Roli ambienteve përreth, kopshti, shkolla, pra edhe këta janë elemente të tjerë që të gjitha së bashku është ai trekëndshi që rrethon fëmijën, që të gjithë së bashku duhet të kenë një marrëdhënie shumë të ngushtë, një komunikim të ngushtë, bashkëpunim shumë të gjerë, që të arrijmë në një progres, pa që të arrijmë të ndihmojmë fëmijën lidhje me ecurinë, për të kapërcyer vështirësinë që ai ka. E qartë, normalisht dhe mbi të gjitha është ajo pjesa, duke ndihmuar dhe bashkëpunuar, është ajo që ndikojmë përsëri drejt për së drejti te fëmia, që ai të arrijë atë pjesën e rezultatit çfarë prindri dhe profesionisti pret. Në cilat raste vonesa në të folur mund të jetë e përfshirë mes rregullimit të tjera të zhvillimit? Nëse mund të përmend diagnoza, kemi çrregullimin kemi autizmin, kemi ADHD-n, të cilat zakonisht shoqërohen me vonesa gjuhësore. Rasti konkret tek autizmi kemi mungesën e gjuhës së kuptuar, për shembull. Dhe ADHD-ja kemi vështirësinë e sjelljeve, kemi mungesën e ndërveprimit, mungesën e bashkëpunimit. Pra, të gjitha këto elemente, pra mund të kemi një fushë shumë të zhvilluar, një pak më të zhvilluar, dhe gjitha këto krijon atë hendekun me njëra tjetrën. Dhe këtu pastaj terapia trajtimi bëhet më i vështirë dhe progresi ose ecuria është po prap më afatgjat në kohë. Normalisht do kohën e vet për shkak të vështirësisë, se kur janë dy diagnoza që shkojnë bashkë me njëra tjetrën, dihet që edhe puna është më e vështirë. Në cilin moment vendosni ju ose e shikoni ju të arsyeshme që ju duhet të bashkëpunoni me një profesionist tjetër? Kur fillon ky momenti? Në momentin që ju keni një konsult, si e përcaktoni ju që ju duhet një bashkëpunim me një profesionist tjetër? Pra, siç e preka pak më parë, në momentin që fëmia hyn në një vlerësim logopedik dhe në momentin që shikohet gjatë këtij vlerësimi se fëmia ka disa element të cilët i mungojnë, si për shembull elementet e gjuhës së kuptuar, gestet, kontakti me sy, nuk reagon ndaj emrit të vet, pra ku ka disa elemente të tjera shqetësues, patjetër që kërkohet, duhet që ky fëmijë të shkojë pra në specialist tjetër, ose të mblitet një ekip multidisiplinar për të bërë një vlerësim dhe për të vendosur një diagnozë përfundimtare. Unë jam e parimit që edhe pse dhe në rastet kur fëmia nuk ka pikërisht këto elemente të tjera, për të qenë më korrekt, e sugjeroj vlerësimin nga një ekip multidisiplinar. Fillimisht në pediatri zhvillimit, patjetër që po që është një element shumë i rëndësishëm, psikologu gjithashtu, neuropsikiatri, pra nëse ne kemi gjithë këto elementët bashk, patjetër që jemi më të qartë në lidhje me zhvillimin dhe në lidhje me problematikat, vështirësitë që fëmia ka dhe përcaktimi një diagnoze përfundimtare. Sepse në këtë moment, në momentin që kemi ekipin, secili do shikoj fushën e tij, fushën që i përket dhe normalisht arjet të bëhet një diagnozë diferenciale dhe të vendoset ajo përfundimtarja. Kështu që për mua është shumë e rëndësishme dhe nëse nuk dyshojmë që ai fëmijë ka diçka, t'i kaloj të gjitha këto hallka. E qartë. Ju keni shumë kohë që tani jeni pjesë normalisht e trajtimit logopedike dhe punoni si logopede në qendra spitalore. Si e shikoni ju trendin në rritje shpejt, rritje ngadaltë e numrit të fëmijëve në vonesa në të folur? Fatkeqësisht dhe statistikat, po dhe numri fëmijëve sa vjen e rritet, pra ne kemi
tek qendra spitalore kemi pothuajse një herë në 2 javë, kur ndodhin zhvlerësimet e reja, pra pacientët e rinj, shohim një numër në rritje, që do të thotë diçka këtu nuk shkon, stili jetese është bërë shumë i vrullshëm. Dhe ky stil jetese sjell dhe pasoja, pra pikërisht faktorë që ne na rrethojnë, nuk janë definitiv përfundimtar, por janë ata që japin indicet e para. Kështu që, domethënë, stili jetesës ka ndryshuar zakonisht shumë, siç është i vrullshëm, ashtu edhe po bën keq në thonjza në rritjen e fëmijës. Pra rritja e një fëmije është bërë shumë e vështirë në shumë aspekte, kështu që patjetër që gjitha këto sjellin ato disbalancat, mendoj unë. Dhe janë faktor. Ajo që ju sapo përmendet, pjesa një herë në 2 javë, normalisht që do diagnostikohet dhe do filloj trajtimi një fëmijë me probleme ose vonesa në të folur, është një numër me vërtet shumë i lartë, duke përfshirë vetëm atë çfarë ju përfaqësoni qendrën spitalore ku jeni, pa marrë parasysh pastaj qendrat e tjera, kështu që do thotë jemi në një trend shumë viral në rritje dhe jo e vërtet, është e vërtet, është e frikshme, kur e mendon është e frikshme, por që ndoshta kjo shifër duhet na bëjë ne më alert, duhet të na si duhet të reagojmë. Shkundi pak. Unë mendoj që kam vënë edhe diçka që jo se nuk e dija ose nuk e kisha kuptuar përpara, por kur e shikon me sytë e tu, kur je aty, kupton që gjërat janë ndryshe. Arrit të kuptoj që përpos vështirësive që mjedisit të varfër, kur them mjedis të varfër, jo nga ana ekonomike, them mjedis të varfër nga komunikimi që prindi ka me fëmijën, orët e zgjatura që prindit kalojnë në punë për shkak të shumë arsyeve të tyre që ata kanë, orari i zgjatur në çerte, orari i zgjatur në kopshte, të gjitha këto pa dashur ndikon cilësia që këto institucione ofrojnë për fëmijët. Pra është një zinxhir që lidhet aq shumë me njëri tjetrin, sa që ne duhet të ndalojmë pak edhe të kuptojmë që shiko se jemi ne prindrit, janë persona që merren me jetën e fëmijës, janë çerdhet, janë kopshtet, pra shkolla, janë të gjitha këto të cilat duhet të pozicionohemi ndryshe, mendoj unë, dhe duhet vërtet të japim një edukim dhe një përfshirje më cilësore për fëmijën, që fëmia të marrë atë shërbimin e duhur cilësisht, po flasim. Pra ku flas cilësisht, nuk po nënkuptoj sepse është baza, ushqimi, baza higjiena, baza standardi i ambientit, por programet edukative që çerdhja mund të ketë, kopshti mund të ketë, janë shumë faktorë, mendoj unë, që janë vërtet për të diskutuar dhe për të vënë pak në veshin e gjithë politikë bërësve që të ose kjo është një sepse vërtet mungon shumë. Faleminderit për të që sapo shprehet. Ajo çfarë është dëgjuar dhe shprehen disa është që djemt flasin më vonë se sa vajzat. Si shikohet nga ana e një profesionisti logoped, që është tamam profesionisti të folurit. Nuk mendoj që ka dallim gjini djem ose vajzë. Unë thjesht mendoj që çdo fëmijë ka ritmin e vet, që do thotë dikush është më i shkafët, më kaftësi, diku tjetër, dikush kaftësi në një formë tjetër, në një formë kështu që nuk ka limite, them unë. Okej. Dëgjuesia ose bilingualizmi ndikon në vonesat të folur? Në momentin që nuk kemi prapë theksoj problematika të zhvillimit, dëgjuesia nuk ndikon në zhvillimin e të folurit. Madje dëgjuesia pasuron më shumë. Po mund të kemi në një moment të caktuar një vonesë të lehtë, për si është
e kapërcyeshme sepse një fëmijë dëgjues bilingual vendos të komunikojë në gjuhën që ai ndihet më konfident. Dhe kjo mund të bëjë pak një disbalancë, por të kapërcyeshme, por jo se shkakton vonesë gjuhësore. E qartë, po në momentin që një prindër mund të shprehë që fëmia im komunikon anglisht dhe nuk flet shqip, por gjithsesi është drejtuar një profesionisti. Çfarë le të kuptohet kjo tek ju? Kjo të thot tani këtu është tjetër gjë. Sepse kur unë mendoj bilingual, mendoj një fëmijë i cili po është në një familje shqiptare, por shkollohet në një shkollë internacionale. Por në momentin që një fëmijë është shumë i ekspozuar ndaj ekraneve dhe fëmia flet vetëm anglisht, flet gjuhën e kukullave, në thonjza, nëse mund ta themi kështu, patjetër që është shqetësim. Është shqetësim, sepse një fëmijë nuk mund të flasi gjuhën, ajo është një gjuhë jo funksionale. Në momentin që është një gjuhë jo funksionale, normalisht që nuk që targeton edhe është predispozit për të shfaqur problematika të tjera. Që do thot fëmia thjesht nuk e përdor në mënyrën e duhur, në mënyrë e qartë. Okej, thjesht e përdor në momentin kur atij i duhet ose në momentin që ai do të shprehë diçka. Shpreh gjuhë jo funksionale me iden për të kuptuar, domethënë në këtë pjesë, po e drejtë. E qartë. Po shpreja fëmia do flasi kur të doj vetë. Shiko, si nën edhe si profesioniste, një fëmijë ka çiltërsinë dhe natyrën që e karakterizon. Dhe në asnjë moment një fëmijë nuk ridot pa folur ose më saktë nuk ridot pa komunikuar. Kështu që tek fëmijët nuk ekziston do flasi kur do vet. Pra një fëmijë refuzon të flasë ose të komunikojë në momentin që ka vërtet një vështirësi. Okej, të ripërsërisim edhe një herë, ekranet ndikojnë tek zhvillimi i gjuhës së të folur. Shiko, unë jam me dy mendimeve faktikisht. Abuzimi me ekranet patjetër që ndikon, por nëse ekranet, koha që fëmia është ekspozuar ndaj ekranit është e kufizuar dhe mosha është e kontrolluar, nuk ka ndikim pra në një vonesë ose në një vështirësi tjetër që ndikon dhe shkakton. Të shkakton pikërisht vonesën ose shkakton këtë problematikë të zhvillimit. Pra me kriter, me kohën e duhur, me një moshë të përcaktuar, sepse normalisht një fëmijë 12 muajsh nuk mund të rri në ekran, në telefon, në tablet, normalisht gjithkohë vetëm scroll, kalon dhe çfarë ndjek, çfarë e tërheq vetëm dritat, vetëm personazhet, stimujt, por jo se e tërheq komunikimi. Dhe drejt për së drejtë është e pjesa shkëputje sociale, ndërveprimi familjarë, mund të jetë pjesa ajo që ju sapo përmendët, ngjyrat, stimujt, pastaj është pjesa tjetër që nuk i bën më përshtypje çfarë po ndodh në ambientin përreth. Por vetëm ajo është më e kufizuar, dhe pastaj pjesa e vëmendjes që të tjera shkaktohen dhe ndikojnë pastaj në fushat e tjera të zhvillimit të fëmijës. Gjithë kjo kohë që ju jeni marrë me trajtimin e fëmijëve, cilat janë vështirësitë që ju keni hasur? Sfida ka pafund, ato më të mëdha, përveç komunikimit me prindrit. Sfida ka patjetër që po, përveç komunikimit, besimit që prindi krijon patjetër që janë sfida, por unë mendoj që këto kalojnë me kalimin e kohës. Sfida është edhe vështirësia, në varësi të vështirësisë që fëmia ka, sepse nëse kemi të bëjmë me një fëmijë i cili ka problematika të sjelljes, problematika të përqendrimit, rutina, patjetër që vështirësia trajtimi zhndërrohet në një sfidë, pra të duhet të krijosh struktura, të duhet të krijosh të implementosh një metodë e cila të funksionojë pikërisht për fëmijën dhe të japë rezultatin që ne dëshirojmë. Kjo është një nga sfidat. Tjetër sfidë është se ne dalim prapë te prindi, është ecuria, vazhdimësia e procesi i gjatë të trajtimit. Duke qenë se terapia është proces, trajtimi është një proces, patjetër që është afatgjatë dhe në momentin që prindrit dorëzojnë ose vendosin sepse ashtu e mendojnë se kaq është,
Patjetër që është një sfidë më vjetër nga trajtimi këto. Ndodh shkëputje nga trajtimi, nuk e kuptojnë që ka faza, një program individual që ngrihet pikërisht për fëmijën, ka faza. Pra ne nuk mund të kalojmë nga A-ja te Z-ja. Duhet i kalojmë të gjitha hallkat që të kemi një ecuri. Dhe kjo është një sfidë gjatë gjithë periudhës, domethënë të trajtimit terapeutik. Ne dalim te prindi prapë se siç e kemi, ne jemi mbështetësit e tyre, patjetër që po, por që janë të rrallë ose janë të pak në numër ata që vazhdojnë, bashkëpunojnë dhe shndërrohen në thonjza si një terapist në ambientet kur ne nuk jemi prezent. Normalisht kjo ndikon prapë përsëri te efektiviteti që ndikojnë te fëmia e tyre pozitivisht. Është e vërtet. Një këshill për prindrit nga ana juaj. Shiko, unë mendoj këtë që Okej, do bëjmë 2 këshilla, një nga ana juaj si prind dhe një nga ana juaj si profesionist. Po. Okej, si prind, mendoj që nuk ka prind të mirë, nuk ka prind të keq, faktikisht. Okay. Mendoj që çdo prind në çdo moment, në çdo fazë të jetës së tij, arrin dhe bën më të mirën për fëmijën. Kështu që në asnjë moment prindi nuk dorëzohet. Kështu që unë mendoj që dhe këshilloj që askush në asnjë moment të mos dorëzohet. Më kujtohet mentorja ime faktikisht, mund t'ja përmend emrin? Patjetër. Okej, Miguel Sulej, të cilën kam patur fatin ta kem në gjithë rrugëtimin tim profesional. Në një fazë time si prind më thot, ka 2 rrugë. Ose do zgjedhësh të ecësh para ta përballosh, ose do zgjedhësh me këtë gjendje që ti je, të vazhdosh të rish këtu. Zgjedhja jote, kështu që mendoj që e besoj. Ka ardhur në momentin e duhur. Pikërisht, kështu që ka gjithmonë një zgjidhje. Okej. Nga ana juaj si profesionist. Nga ana profesionale si profesionist do thoja këtë që prindrit të mos kenë frikë të kërkojnë ndihmë. Nuk është frikë dhe nuk është alarm të kërkosh ndihmë. Alarm është ta lësh fëmijën, mos të marrësh hapat e tua të parë, qoftë për ta shfaqur ose për ta shprehur shqetësimin tënd me një profesionist, qoftë të fushës, por qoftë me një profesionist që ka të bëjë pikërisht me zhvillimin e fëmijës. Pra të mos kenë frikë të kërkojnë ndihmë. Edhe pse mund të jenë gabim, nuk ka rëndësi. Sepse është ajo pjesa duke u drejtuar diku normalisht që mund të mos jenë drejtuar aty ku duhet, por është e pjesa që kanë marrë një hap për të përfshirë dhe për të kuptuar dhe për të ndihmuar fëmijën e tyre. Kështu që në momentin që kërkon ndihmë, ke ndihmuar fëmijën dhe në këtë moment s'kemi pse të kemi frikë. Madje mendoj që është ajo pjesa që përderisa e drejtohesh profesionistit, do të thotë që ti e ke lënë fëmijën e parë. Po, eksakt, është hapi i parë dhe është ai hapi i duhur, madje dhe më i rëndësishmi. Dhe në momentin që prindri kërkon ndihmë, mendoj që hapi më i madh është bërë. Pastaj pjesa e mospranimit dhe pjesa e lodhjes gjatë trajtimit janë gjëra të tjera, që vinë gjatë procesit, por për mua nga ana profesionale si e them me gojën plot, mos të kenë frikë të kërkojnë ndihmë dhe të drejtohen tek profesionistët. Fatmirësisht sot të gjithë profesionistët po trajnohen, të gjithë kanë formimet dhe shkollimet e duhura, pediatri i fëmijës është që janë persona të profesionistë të tjerë që mund të drejtohen përpos specialistëve, le të themi, dhe pediatri i tyre i fëmijës, mjeku i familjes, patjetër që luan edhe një rol të rëndësishëm, pa të mos kenë frikë të kërkojnë ose të shprehin atë shqetësim që ata kanë. Sepse mund të jetë vonë pastaj për të ndihmuar në vonesën. Është ajo që ne themi gjithmonë tek prindi dhe prindi stepet ose shtohet akoma ajo ankthi ose problematikat e tjera. Prindit mendojnë se duke u rritur ose po rritet dhe do kaloj vështirësia, jo. Në punën tonë dhe në vështirësinë e fëmijës
në moment që fëmia rritet, vështirësia rritet. Nuk Eksakt, sepse në këtë moment fëmia nuk është se ka mësuar në mënyrë natyrale, në mjedisin natyral dhe duhet një ndihmë nga jashtë dhe një ndihmë profesionale. Të falenderoj që ishe sot këtu në Po të Flas, fëmia në qendër. Shumë faleminderit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe shihemi në episodin e radhës.